Nelaj me gjigantët të Pejan, starton në Balavacimi me aksionin e parë të mysafirve. Von, tentimi ti dhe realizon. Dardan Berisha për tre, qëllon tre pikës Dardani. Vertobin Walton, e njës shpejt Ron Grabs, e një cindë shkon deri në fund dhe. Isët Walton. Walton sa bukur atje, po nuk qëlloj. E Divine Miles, të Divine pasim në thënsinë anën tjetër, Rot. Walton, më ka dhe zhen, Elajt për aty. Pino Dendi, Grafsi, hira 3 që gjuën ka distanca dhe e treta e vërteta për Roni. Kjo është të vërshia me larte e Pejan Vendor, ko e po, fantastik vën. Walton, qëfar pasimi ti në thënsinë. Miles, edhe një tjetër shënim. Dardan Berisha për Dendin. Timi Dendin shënon me gabin personal. Qëndrim, a jasa i blokate. Në von. A edhe një blokat tjetër. Rritisha qëlloj. Godalja Ferro. Godalja Ferro. Edhe një treshe. Kaj. Timi ti, edhe një! A, Jaza i papenguar! Berisha, Bukur, asiston për brejt në të mirë të në skuadrës vëllë, se vonë dërko, qëllon nga distanca. Shushi, me ngullitja atje, Pontes, Walton. Shukën i posit shumë në vështirë me... Dardan Berisha, Shaltakaj, shumë i shpej, Dardan Berisha i lirë, pozita ti e preferuar. Ajdari, ndosë që të shkoj vedhe shënon, Dardan Berisha, Leo Mekaj, tjetër të temi ti për 2.4, nga Walters, aksioni shpejt i Pejanve, Walters! Dardan Berisha, Lirot mjaf mirë dhe tre pikëshi. Kaj. Dendi për Dardan Berishën. Edhe një tre pikëshi. Pejanët. Blend Matoshi. Shënon tre pikëshi. 28 pikë. Von 13 miles. Dendi. 2 pikë. Pikë dëshifrore të këpeja. Miles. Dendimi Miles. Albin Berisha i lirë tërsi për 3 pikëve. Walters. Provon për 3 pikë Brandon Walters. Albin Berisha, Walters. Shënon. E këto përfundon gjithë shkatë ndërua shikus. 108 me 85 rezultatit.